Instituti i Statistikave të Shqipërisë Instat ka planifikuar të kryej censin e ardhshëm të popullsisë dhe banesave në vitin 2023. Censi i popullsisë dhe banesave do të ndjekë metodën e numërimit të drejtpërdrejtë universale bazuar në operacionet në terren me intervistimin e pyetësorëve nga anketuesit, duke përdorur metoda të reja për mbledhjen e të lënave. Në përgatitje të këtij procesi, që pritet të nisë në mesin e muajit shtator, sot drejtoresha e përgjithshme e Instat Elsa Dhuli ishte në Shkodër ku u prit nga kryetari i bashkisë Benet Beci. Në këtë takim u ra dakord për vendosjen në një bashkëpunim të ngushtë institucional për realizimin e censit në Bashkinë Shkodër, referuar edhe kuadrit ligjor mbi këtë aktivitet. Nga ana bashkisë u ofrua gatishmëria për dhënien e kontributit në disa drejtime, si në lehtësimin e procesit të rekrutimit të punonjësve që do të angazhohen në terren si anketues, mbështetje me punonjësit e njësisë vendore gjatë procesit të numërimit për zgjidhjen e problematikave, identifikimin e personave të pastre dhe vendçëndrimin e tyre e të tjerë. Censi i popullsisë dhe banesave do të marrë në konsiderat nëpërmjet pyetjeve thelbësore kërkesat e përdoruesve vendas, rekomandimet e fundit ndërkombëtare, në veçanti rekomandimet dhe standardet e adresuara në vendet europiane nga Kombet e Bashkuara dhe zyra statistikore e Bashkimit Evropian Eurostat, si dhe duke përfshirë ato që lidhen me cilësinë e të dhënave dhe mbrojtjen e të dhënave personale.